Demokracia e ka shumë të rëndësishme opozitën, është një vlerë shumë e madhe opozita për demokracinë. Tani do vinë në skenë dy shefa. Shefi i opozitës dhe shef Gjini! Le t'i ndjekim! Ju shitë, zot, i faret, për të rësh. Shitë të burë, a i dini, si ka lindë krishtë e ti, ka lindë lullë basha i vogël e ti, e? Shë thua ti? Ere, a i dini kush e ka pjellë? E ka pjellë virgjëresha i partijës demokratike. I lumnu është me në i papërlimi Shënsali Birisha ti, e? Shë të thonë ti? Që bëne? Po, Lulusha, shqyshu që pash i qytetarë në pëndërës e në mërëtën malokët të ti. Si e gjinë maloku. A je mirë me shëndet? Si t'ka loku e loku? Mirë, mirë. Që bëne? Besoj se ke kuptuar se për qëfar tira. O Lepurush. O Sërkadhi. Amarita. O Nuselali. Amarita, si no. O Flok me Gjell. Po, di i përshem këthirët ti se pa. Gamorin e thirin o me bajtë me e shumë në e venër ti, pa ne e këthirët ti. Po, në fakt, këto merita që ke, unë i vlerësoj shumë dhe më duesh pa tjetër për të organizuar zgjedhjet në parti. Që thurë ti? Pa. Që ju ka tek se liberisht do mi bo zgjedhje pra për ti? Jo, do t'i bëj u zgjedhjet se... si ta them, besoj se ke marrë vesh që unë në parti demokratike jam si punë kryetari, kupton? Pa dhe, Lulusha! Ske fajrë ti se ti, me nërë ti e kryetari jeti, mo, që me të bote? Pa, me nërë ti e poti, kryetari jeti. Pra, si kryetar kam për të bërë disa detyra në cilat duhet ti eshte ti përfshirë. Por, fëllë qeshë ti, fëllë qeshë ti! Ua, pëllësh! Ua, lëkur! Qa pate me ndërë ti e zëti kryetar? Në fillim po qesh, pasa do t'jap direktivat. A, kush ka vute, ha? Pa. Tani, Bista. Antarët, duhet të njojnë statutin, i cili, quhet... Sali Birisha! Bravo! Pra, kemi një struktur kontemporane, strukturën më të mirë në vënd, si parti, e cila, me në krye... Sali Birishën! Bravo! Tani, zgjedhjet duhet jenë të lira dhe antarët duhet të shkojmë për të votojmë për atë... Që do Sali Birisha! Bravo! Kjo është demokracia... Kjo është ti, po! Dje keqë ti, që ti e kretarje ti, jo për e gjoti! Ti vendostu! Falimdej! Ti vendostu e në bëhet që dojtë Sali Birisha ti! Ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë! Po më së mërzitë, Lulush, më së mërzitë ti! Jo, kemi një problem shumë të madhë sepse 35% e antarësis tonë ka votuar për Ilir Metën. Nuk e që i boti! Që ta bëjnë servilat? Po, po. Te premtojnë votën e të fusin rotën e të shkesha mi boti, që ti bëjnë? Tani, më kujto pak, e kemi të konsoliduar antarësin, a e kemi njerëzit e fort? Që e të thonë ti? Po. Po e ditit ti më pëdër ke kretë bishët e ti. Kush janë këta? O kretë bishët i kemë pëdër ti. Mi kujto. O ti ke tigrin e pëdër, tigrin. Kush është kënë? Eduard Halimi. Po, po. Po ti, ti ke leopardin e pëdësër ti. Kush është leopardin? Ka që islami. Oh. O ti ke arushën e pëdësër ti, e. Kush? Këtë bishët i kërti. Kush është arushën? Josefina Topalje ti. U, Gjozi, po. Po e shirë bishët i kërti. Veshtë se nga mungë Luani e ti, që me bo e ti. Po Luani jam unë, Luli. O, ti e Luani, po ti e Simba, hadaje, petë. Si mërshitë ti, se të rëgullojnë e ti. Të rëgullojnë e ti. Ske ku me shkuë, që të bëshë ti. Nuk këtë të pjerdhë kushtu e ti, të rëgullojnë. Alo, që bëjnë? O Lira, o kapitin madhë. A kene i venë bëshke lëse i ati? Jo për vete, jo, du me rëgulluj shokën tim. Lulushin, me e prua të. Janë zonë venit. Janë zonë venit. O Lira, mimi, o Lula, s'ke që bo, rritë dërët është nuk pjerdhë kush, po s'kine që me bo, ti shë që rritë, ti shë thonë, ikim këllë së i ati, po s'derë që ati, nuk e që bo, që bo, ikim këllë së i ati, nuk e që bo, ikim këllë së i ati,